Edhe ngrita kokën i thash Marit, o vlla, çka ka? Kush është? Nando ke byrekun atje ta sill tu? Se Po munde o tani. Uri djathtas. Duhet me rikonceptu në këtë oborrin. Skemat e Ronaldo. Ik me sprint, ik me spont, kur të shënon golin, gjithë në front. E sa i keq je. Xhaxhi Po Gerdi, Juelen, po Juelen, shkaj ça kishe. Ça doshe, i dhe i puthje sot mjes. O Xhaxhi Gerdi, të jap ti një puthje. Mua. E di, faleminderit. Mua Xhaxhi Gerdi. Fort, e din Xhaxhi Gerdi do fort. Mua Xhaxhi Gerdi. Po Jueles më dhe i puthje të këndshme. Xhaxhi Gerdi im ti. Sa shkova të më ndru bluzën? Puthja. Xhaxhi Gerdi vogël. Që më je si sfungjer më je. Ej, na thuj fi historinë e Unë do të unë do të vijem ty. Historinë e Titanikut dje. Unë do të vijem ty, ty. Ej, po. Ty do të vijem. Unë pres me lule me dashuri. Ty, ty. E shiko byreku këtu dhe me pi që do pish ujë nga... Jo, ma kap një nga ato kefirët, plako, të paktën ta marrim atë kosin. Që, që kefirin... Që kefirin, faleminderit. Që ke këtë këtu, që është letrat, për durët, dhe kefirin... A që Gerdi? Dhe kefirin. Ja. Ja, du me ta shkri, du me ta shkri, du me ta shkri çik zemrën. Ligës Drejtësisë. Du ta shkri çik zemrën ti, se ma ke zemrën akull si ato. Apo haja gjitha E di si ma ke? U duk sikur gjithë atë akullin që kishin mush kovat dje këta e kishin marrë nga zemra jote. Si ka mundësi mo burrë? Nuk e di. I ky tani për shembull është jeton për shembull vetëm për kot. Si ka mundësi? Ora merru me mua tash tani. I ky tani për shembull vetëm kot. E ka hapte po. Se merresh me tani se tani është kefiri përballë. Ti je, ti je, unë besoj një njeri shumë i dhunshëm. Unë jam i dhunshëm. Po. Në mendime dhe sidomos Në acarime e sipër. Se të vjen inat kur ta plas në fytyrë atë që është e jote. Jo, s'ke ça, ti më ke thënë Xhaxhi Gerti du fort, aq. Po. Edhe unë du fort. Unë po them, ti ke një mungesë talentit që unë e quaj Aha. Për me? Dashuri. Ti nuk ke dashuri, ti ke posesion. Oh. Ti do me i poses skuadrën tane. Ashtu thotë ti, ë? Dhe po, po, në mendime. Ashtu, dhe ti do me përdor atë që e ti e ke sikur të kufizuar Ja, për kurrë. pro teje. Kurrë s'e kam përdorur. Unë s'kam kufizim, kufizim Po jo, ke po, ti. ke ardhur në fillim dhe ke thënë, s'kam nevojë për asnjë barabart. Po, ke patjetër. pra nevojë. Ku e di? Ke, po jo pra ke nevojë. Në çfarë? Ke nevojë, se Në do mu çfarë? martu me Juelen për me shty Po nevoja nuk është për me martesë. për me Ajo nuk ka shty lidhje me, fije po ajo nuk ka lidhje. atë imazhin po tënd, ajo a nuk ka- kupton? Jo, jo. Ka djalin shqiptar Ja, ja. Ajo që nuk ka nuk lidhje është fare. martu ndonjëherë, Ajo po do nuk ka mu lidhje martu. fare. O, Me ka marrë gjë. qafat shkretën, Ajo a kupton? s'ka lidhje Sa me ja ka ardhur diferenca për i fizike. qëllim edhe shkret. Jo, po nuk ka lidhje Atë me ta nalova diferencë. dje, stop. O, djalosh. Tani ke Xhaxhi tanin që Gerti. vjen e të rrin e të bën fresk, Xhaxhi Gert. po tani na bën fresk tanëve, që Xhaxhi ta Gert. dish. Po deri Pastaj tani, Mateo, deri tani ke thënë Mateo, gjëra të përgjithshme. Nuk ka ça me të dhënë ty, që ta dish. Xhaxhi Gerti. Të gjëra të përgjithshme. Të goditi aty, po tenton të shfrytëzosh një histori dashurie, kaq. Kam lanë kem rënë, valla. Ku e di ti? Ja deri ku ke rënë. Ku e di ti mo? Po ja, po duket mo? Ku e di? Duket mo? Po duket pra? Po ti- Se e di shumë mirë ti, si si mbajti gabim. dhoma rrëfimit të fshehta ç'a themi. gabim. Po ja pra, se e them prajm. E ke shumë gabim. Po, pse s'na lini të mbajmë një gjë të fshehtë? Po pse se se ishte di ti? natyrshme, Ah, ishte po po, ishte shumë e natyrshme. Tani ti, Lëre, lëre me që se e me gocat e besuam. provove me tjera Lëre dhe nuk se të e eci. besuam, lëre se e besuam. Me që e provove me gocat dhe Lëre nuk se të e eci. Do ta besuam. provosh dhe ti me Xhaxhi Jo, Gertin unë kam një herë. pasur mundësi të më eci, po s'kam dashur të më eci. Je, Ke ma problem ti? E Qa di nuk ti shumë eci, mirë. qa nuk eci me Angelon? Ti ti je. Qa nuk eci me Angelon? Ti të ose merr na- në E di ti shumë mirë. Ti të shkatërron E di ti komplet. shumë mirë. Ti të po, shkrin. Po. Ti e bën akullin. Ty po një herë, akull. ty po Kur një erdha herë. unë ja kam gjetë fiks Ligën e Drejtësisë, se e disha se ju me zor po pritshit për t'u bashkuar se ishit hallakat. Ti, plako- Shqyr, ishte plani e me ju Ti vendosa je- titulla me ti- vis për jush. Ti e ke mendjen. Që se ke kuptuar atë, ti je tralala Ti, shoku Xhaxhi jem. Gert. Edhe pritash e mrapa, unë Xhaxhi them, Gerti. se Naldo, ke nevojë për gjë, jo. Xhaxhi Gerti. Mos Klu, As kam nëse se nevojë ty e kurrë kam për fletë as- se çohem nuk kam nevojë kurrë për asgjë gjë. Jam rregull. Kurrë. Grupi juaj kështu është bërë, Nuk kam nevojë për asgjë posesiv gjë. në dashuri. Qa kam Ky kërku është unë bërë këtu nga grupi njëri tjetri e posesiv keni në kërku dashuri. gjithë. Stenaldo Qa që kam tenton me gatu, do e mos të lash, qëndroj ta të tjerë dhe brenda kam duke bërë. bërë çdo gjë. Xhaxhi Gert, Ky ne tjetri dhe është ty s'jemi dashuruar kurrë me mua barabartë. më thurr kë. Ti je gjithmonë Ai një tjetri shkallë nuk poshtë. flet se i djeg akoma nga dita e numrit.